E treta punës, mërzitesh dhe me mu. E katra, ku je? Ku je, ku je? Ëndër e mërgua. Ha, ku je, vlla, jam afër, po të kërkoj ASAP. Unë ty po të kërkoj ASAP, do më thosh mu, ose që duhet ty, ose më thuj, ku je? Je kërkund. Okej, dakord. Po që të bësh më? Po më që të bëj, o, mirë, e kupton që unë nuk mund të bëj gjërat e Unë thash nisu tash edhe Pikërisht, nuk është ideja. Po ta them me filozofi. E kuptoj me filozofinë, por nuk mund të bëj gjërat e stisura. E kuptoj që ke hum 15 orë ditës, se ke qenë e prekur, se s'flisi me mu. Kot, se se s'flisi, po s'kishe komunikim me mu, kot fare. Kur unë të erdha këtu thash në mëngjes, ti duhet ishe kthy dhe duhet më ishe në qafë. Asnjë gjë s'ka ndodhur, vazhdojmë lojën. E kuptoj unë se kur do t'ja kërkoj prekjen dhe sqarimin këtij njeriu. Atëherë ta të fola. Do më thonë që gjosh, okej, vazhdo lojën. A mendon ti si i kam të gjithë ta unë shok, se që... Nuk je qendra vëmendjes në këtë moment. E, ti e di se për çfarë po flasim tash? Ah, bravo. Pastaj kamera po më shikon dhe mua dhe ty. Patjetër këtu jam, e kam në mundësi. Me në kokë. Unë nuk kam mallin që shef ti, kam mallin që shef ai, si unë i perandori, që si është? Që thot? Ai është muhabetet e veta. Ti kujdes që ta kesh qeshjen aq të lartë sa të vi deri këtu tek unë. Aman, mër, aman, sa i kulluar që je. E, është. Ta kam vënë në shënjestër, e di ti? Vëmendje është edhe kjo. S'ke shënjestër e ki veç vetën tonë, a di? Ue, bravo Brike! Ika, ika, ika. Bravo Brike! Tashi do iki, tashi do iki. Bravo Brike! Tani iku mbarova. Veç a e den? Hajde. Jam i sigurt që dridhen duart dhe nuk do godasim. A kaq shumë po të ndjek që s'po mundesh të më afrohesh? Po tashi, a jam këtu? A të ka djegur shumë apo çfarë? A më ka djeg shumë. Apo çfarë? Po më përvëlon. Jam ka përvëlohem. O zot i madh. E kupton ti ndikimin që ke kur rri afër meje? E kupton apo se kupton? Erdi kështë. Opa, u bë, e kuptoj aleancën dhe u bë bashk. U bë bashk. E kuptoj aleancën dhe u bë bashk. E? Po, avioni në ajër s'rri vetëm. Ka i problem. Trekëndëshi i Bermudës, a? Ja, ku është trekëndëshi i Bermudës? Unë, Stine, Armiri. Pa. Aty të futën mes, marove, vdiqe. Po jo në këtë pikë. Se janë zgjuar ata, s'futën. Ndërkohë, ti bën auto gol. Autogol, thua ti. Ua, se kupton akoma? E kupton se ça ndikimi ke tek banorët atje, kur ti, ashtu si që ke kokën e. Kur ti kthehesh dhe flet me mu, a kupton se ndikimi ke? Të kanë ikë 15 orë kohë. Shive i ti dhe ai po rrëzohet nga shkallët, se shef tu. Shive. Jo, po shkon të shpreh një dëshirë. E, ishte me kokën këtej, unë i kap gjithë në çfarë bën. Koka këtej, dhe më thënë, tre veta shohin këtu. Shef Stine, shef Briki, edhe ai. Ata që intereson, loja ime, jo jotja. Po, e di. Se se kanë me ty, e kanë me mua. Tani, e kupton dhe njëherë ndikimin që ke dhe banorët kur rri afër meje? Po, apo jo? Po, patjetër. Po, patjetër. Ku i ikën 15 orë, ditës sotme? Atëherë të fola, mu këtu mrapa. Mirëmëngjes, qa preti? Kristina do nga filmi. Me.